Kjo shumicë, dy muaj para se të vinte në pushtet, shpalli parimin qelpsirat të gjitha llojeve bashkohuni për të rëzuar Sali Berishën, dorëzoi policinë e shtetit në duart e krimit. Vetëm këto ditë, drejtuesi i përgjithshëm i policisë u largua. Një tymnaj e madhe ekziston për transfertin e tij prej 500.000 euro. Askush nuk e sqaroi këtë. O rrugat, mos folë, o rrugat. Ja ky. Ti nuk ka fytyrë as për të zbe, as për të skuq. Solli falangat e krimit në policinë e shtetit. Solli serest. Ti morën drogë në jugut të dorë. Solli albanët. Që morën drogën e kokainën e veriu. Solli shullazët. Jam në kaluar bashkë me Edi Ramën, nuk latë fjalë pa nxjerrë, me jashtë nxjerrje, me jashtë qitje. Faleminderit mund të thoshim ty, jashtë qitje Edi Ramës dhe Edi Ramës, jashtë nxjerrje një mërë. Ju lutem. Nuk besoj, ka shëmbull më absurd, më të ndotur, të lumit historik në këtë parlament, se sa parafolësi që historia ja solli të ishte president dhe kryeministri i vendit, por historia po një lloj na e solli ne të gjithëve bashkë dhe mbi të gjitha qytetarëve, të ishte fatkeqësia më e pa imagjinueshme e këtij vendit për sot dhe për të ardhmen. Unë jam shumë dakord që ky parlament të bëhet bashkë për të luftuar krimin organizuar, të mbështes policinë për të luftuar krimin organizuar, të mbështes prokurorinë, të mbështes drejtësinë për të luftuar botën e krimit. Po nuk kam si të jem dakord me gjithë dëshirën time për t'ju marrë juve seriozisht atë që thoni këtu, nuk kam si ta besoj plotësisht kur çoni Ristanin në burgun Kurri Xhelal Mziu. Nuk kam si ta besoj që e keni seriozisht atë që thoni këtu. Kur çoni një deputet të takoj Xhelal Mziu në burg. Me gjithë dëshirën time për t'u marrë seriozisht, nuk kam si ta besoj kur po të njëjtin deputet dhe madomendja e keni një motiv pse çoni pikërisht këtë se ja ka marrë dhe dorën burgjeve, por kur e çori dhe në Sarand, në qeli burgu të takoj punonjë sa Luizni e zërë pëpëje, që policia dhe prokuroria i arreston për korrupsion, s'kam si t'i besoj asaj që ju keni bërë deri dje kur ishit në detyrë, dhe kur dilnit këtu në këtë foltore si kryeministër, me gjithë tagrin, fuqin, për të punuar që këto të ndodhnin. Dhe s'kam si t'i besoj kur djali juaj merë të fakse me shnimin për dzenin nga një ministër juaj për atë që më pas në ngërdec la 26 qytetar të vrarë. Që pun kishtë djali juaj të merë të fakse nga Ministria Drejtësisë në Ministrinë e Mbrojtjes? E keni pyetur ndë njërë në shpi, se prokuroria nuk e ka pyetur sinqeri të pak të në djalin tuaj, po ju e keni pyetur ndë njërë djalin që pun kishtë kjo që merë të fakse për gërdecin? Dhe në qovë se keni pyetur, pse nuk dilni këtu si baba i mirë dhe si qytetari ndërgjegjshëm, të na shpjegoni dhe ne kuriozve, ç'pun kishte djali juaj të merrte fakse për gërdecin? Besoj ju kujtohet fort mirë një shtetas amerikan i përgjuar të thoshte, kafshët kanë dalë jashtë kontrollit. Kjo pun ka shkuar shumë largë, deri tek djali i kryeministrit. Unë sigurisht nuk mund të aludoj që djali juaj është një lloj me kafshët. Por sigurisht mund të aludoj që në atë që ndodhi, djali juaj ishte drejt për drejt i përfshirë. S'kam se si t'ju besoj, kur një si përmarës i huaj denonson me zë dhe me figurë
dhe shqyqyr që e ka kurajon, vajzën tuaj që e gjobit me 3 milion euro për një biznes që donë dhe të bënde këtu. Si ndodhi që në këtë bot, baba dhe vajzë të bëhen të dy personajët e vetme nga duhet të kalon të njësi për marrës për të investuar miliona euro në Shqipëri. Baba i kryeministrës që duhet t'i jepte firmën, vajza sekseri që duhet t'i merrte lekët.